Të dashur qytetar, po ju drejtohem përmes kësaj videoje për të theksuar disa fakte në lidhje me çështjen e gazit. E para, Kosova nuk ka zgjedhur importin nga shtetet e rajonit para prodhimit vendor të energjisë elektrike ose para gazit amerikan, siç po aludohet. Përkundrazi, ne kemi zgjedhur thëngjillin, burimet e ripërtërishme të energjisë si era e dielli, kogenerimin për ngrohje qendrore dhe eficiencën e energjisë. Ky kombinim mbështetet në burime vendore dhe është më i liri për qytetarët e bizneset tona. E me gasifikim të qymyrit do të shtojmë kapacitetet të reja që janë me teknologji më të avancuar e më pak ndotje. E dyta, nuk është e vërtetë që qeveria e Kosovës është kundër gazit të lëngëzuar nga SHBA-t, LNG, siç po thuhet. Ne qysh në vitin 2022 kemi nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me Republikën e Shqipërisë me synim bashkëpunimin në termocentralin e Vlorës me LNG. Këtë kemi konsideruar zgjidhje më të mirë, më praktike, më të shpejtë dhe ekonomikisht më të favorshme. Bashkëpunimi në energji për Republikën e Shqipërisë është shumë i natyrshëm për ne. Dhe në vend të ndërtimit të gasjellësit të infrastrukturës përcjellëse të gazit që merr kohë e ka kosto financiare, ne mund të importojmë LNG në Vlorë, të prodhojmë energjinë elektrike atje e ta transmetojmë përmes linjës së interkoneksionit 400 kV që e kemi të gatshme sot dhe nuk kërkon asnjë cent investim shtesë. Gjithashtu nuk është e vërtetë që Kosova e ka refuzuar gazin amerikan ose gasjellësin amerikan në vitin 2021, siç është bërë shprehi të thuhet. Por për draft projektin e vitit 2021 do të flasim daras më në detaje një ditë tjetër. E treta, përballueshmëria e çmimeve është konsideruar kyçe në politikën tonë energjetike. Kosova është me fat që ka rezerva të qymyrit, gjë që na ka mundësuar që të mos krijojmë varësi nga gazi, por edhe të mbajmë çmimet më të ulta në rajon përkundër krizave globale në vitet e fundit. Sot familjet në Shqipëri paguajnë energjinë elektrike 31% më shtrenjtë se sa ne. Ato në Maqedoni të Veriut 30% më shtrenjtë e në Serbi 25% më shtrenjtë. Ne synojmë që Kosova të vazhdojë të ketë çmimin më të ulët të energjisë elektrike. Prandaj, edhe LNG-n e konsiderojmë jo si zëvendësim të burimeve tona, por vetëm si një burim shtesë për kohët kur burimet vendore nuk mjaftojnë. Nga analizat që kemi bërë del se mënyra më e shpejtë, e dobishme dhe ekonomikisht e favorshme për inkuadrimin potencial të LNG-s në miksin tonë energjetik është përmes termocentralit në Vlorë. E katërta, pavarësisht këtyre diskutimeve, nuk ka asnjë dilemë që Kosova dhe qeveria e saj kanë qenë dhe mbetën të bashkërenduara me politikën e jashtme të SHBA-ve në mënyrë konsistente dhe parimore. Sigurisht që Kosova e çmon dhe përkrah përpjekjen e SHBA-ve për të eliminuar ndikimin që Rusia ka në rajonin tonë përmes furnizimit me gaz. Shtetet si Serbia, Maqedonia e Veriut ose Bosna e Hercegovina që kanë infrastrukturë gazi dhe varësi nga gazi rus, patjetër që duhet të zgjedhin mes Rusisë dhe Amerikës. Mirë po në rastin e Kosovës, shfrytëzimi i temës së gazit për të vendosur etiketime si anti-amerikan ose për të shtruar pyetjen me Rusinë me Amerikën është jo vetëm fals, por edhe komplet i palogjikshëm, sepse Kosova nuk importon asnjë metër kub gaz rus. Kosova kur nuk e ka zgjedhur Rusinë, as në energji e as në asnjë fushë tjetër. E pesta, diskutimet e vendimet afatgjata si këtë që kanë të bëjnë me import të gazit për dekadat në vijim, ndërkohë që ne nuk kemi infrastrukturë e përvojë, e sektori i energjisë po ndryshon e modernizohet dita ditës janë shumë përtej politikës ditore. Këto diskutime më së paku duhet të hapen në euforinë e fushatës zgjedhore. Si gjithmonë, ne do ta trajtojmë edhe këtë çështje me seriozitetin e përgjegjësinë më të lartë bashkë me ekspertët e të gjitha institucionet relevante dhe duke marrë parasysh të gjitha konsideratat ekonomike e politike. Përfundimisht, vendimet do të jenë transparente dhe në përputhje me interesin afatgjatë të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ju faleminderit.